Si? Tu i bën gjitha lojrat. Për reglën kishte qenë po që në fillim. Zakonisht faji është te kush lejon çfarë. Ajo ja lejoi të gjitha. Danja, ti ke fol më shumë, mbase e kuptoi që në fund fundit po tallet. E ka kuptuar që s'ka më kohë për shpresë. E ka kuptuar, po si më, çfarë thua? Po, s'e ka shpreh me gojë mbase për të mos u dalë kundër, po e ka kuptuar përfundimisht dhe ka thënë, "Ok, çfarë do bëjmë këtu tani? Tani duke vujt, duke parë, duke ardhur për të kaluar." Jo, besoj e ka kuptuar Dianja. Që ajo donte të delte për ta dhe ky e pa që lujti vetëm për Rozanin. Edhe aty më... Po. Si më lun, thu du me dalë jam në rande, Jo, edhe mua më vjen bashkosh shumë me keq, Rozanin. realisht. Përfundoi njeriu në atë gjendje është Po. Been there, done that. Skip. Shumë e shëmtuar gjendja, situata. Hajde ulu po. Se po iki po. Thank you. A e për çik dhe batanijen? Sa desha me ta thënë? Jo, por Rozana tani e ktheu të gjithën kundër gjithë banorëve aty. Nuk ka Rozana Po sa. bën një sherr me të gjithë me radhë. Mirë. Pastaj pse i vjen keq Gjesti tani që po e sulmojnë dhe pse i kërkojnë llogari banorët? Po të kishte ndodhur kjo gjëja dikujt tjetër, Gjesti do ishte i pari ai që do shkonte direkt të sulmonte. Sigurisht do me bë viktimën tani. E kështu që nuk i përgjigjet. Se kërkon të kuptohet, po të tjerët nuk i kupton. Jo, unë s'e kuptoj si vazhdon me ba me hangër këtë njeri, nuk ka... Po nuk ka ça të bëj, se dhe ai me siguri është ngarkuar tani. është Shiko, e ai sigurt më që është mirë që ngarkuar. bën për të ngrënë edhe e bën atë gjën, se sa të dali këtu dhe të qaj, se duket që është fake, kupton? Unë ka shi gjë... Unë ka shi gjërave fake, nuk jam pro me të drejta. Njerëzit do t'i bëjnë gjërat ashtu siç e ndjejnë, jo fake. Jo, ai mirë. Mirë O, bën Danja, po ti të tha Egli që do ikte? Jo, sot kishim ditë që i thoshim njëra tjetrës ka marrë malli për shtëpinë, ka marrë malli për shtëpinë, po se mendova që do ikte. Ajo pa këta të dy më sot këtu, që po flisnin me njëri tjetrin, prandaj iku. Kush? Egli, ishte me Zenin e me Kevin. Rozanën, Po, edhe... mama vin. Po, po. Po nuk e pris ajo, se ajo hodhi Rozanën për Gjestin. Po. Për... Gjestin në momentin e parë, Po, Gjesti është skuth, ma ja keni parë sytë sa i djallëzuar është. Nuk do njeri. Gjestin atë gjendje e ka bërë Unë habitem se u përfshi ajo me Gjestin një, që nuk e vazhdoi rrugtimin vetëm. Po çfarë hynte në punë ky skuthi? Jo, do ishte shumë e fort vetëm, me argumenta, me zgjuarsi, me të gjitha është shumë herë më Ai është palaço. Super gocë. Ai sa herë i ka dalë këtij... Nga ana. Ai është njeri i keq përdorur, atë e kanë keq përdorur vetë, si njeri dhe i keq përdorur të tjerët. Sepse edhe mos të kesh, edhe mos të kesh ndjenjë. A jemi në një lojë, po bëhe për lojë.